Më bëri shumë përshtypje të them drejtën përpara pak ditësh një grumbullim mjekësh me një zëdhënës që kërkonte legalizimin e rushvetit. Ishte vërtet mbreslënëse, për nga niveli i kurajos, edhe për nga paturpsia e propozimit. Pa tjetër që niveli i shpërblimit mjekve dhe infermierve duhet rritur dhe ne do të arrisim, si që kemi rritur edhe në vitet pararendse, nuk është një zotim elektoral, zgjedhjet kanë mbaruar sa po, por është një zotim i planifikuar që të mbahet, që pagat për bluzet e barda të rriten deri në 40%. Ashtu si kundër, edhe kjo në vetë vete nuk është se i thotë gjitha, sepse me autonominë spitalore ne duhet të kalojmë në një nivel tjetër të konceptimit të shpërblimit të mjekut, duke krijuar sigurisht një dysheme, por duke krijuar dhe mundësinë që mbi atë dysheme mjekët mos paguhen njësoj. Por thuhet që ka ardhur koha të legalizojmë rushvetin, është vërtet një mesazh kuptimplot për domosdoshmërinë që gjithë lëvizja antikorrupsion të shtrihet shumë më thellë.